Folklori gjen gjithë një vend në muzikën e Red Radojës, dashuria për të përfshirë këto melodi instrumentore. Në krimtarinë e tij vjen që nga fëmijëria, legjendat, proverbat e këngët e kreshnikëve tërheqin imagjinatën e redit fëmijë. Pas studimeve për piano në të mesmen artistike Jan Kukuzeli në Durrës, më pas në Konservatorin e Strasburgut dhe diplomimit për muzikologji në Universitetin e Strasburgut, Redi gërmon në folklor për të krijuar veprat e tij, që mbajnë tituj të moçëm, si Fuqia e Mujit, Lisi i Dodonës apo Kënga e Garrive. Stili im është disi i papërcaktueshëm, vë mund të hyjë një emërtim më i gjerë që mund të quhet neoklasik. Për të mbërritur te këto kompozime, pianistët shqiptar ishin dashur të udhëtojnë nga Franca në veriun e Shqipërisë, në kërkim të atyre tingujve që kryesisht lueshin në Lahut. Jo vetëm që folklori ka lvizur, por edhe njerëzit që e bëjnë janë paksuar kaq shumë sa i mund themi janë inekzistent. Bën as bën na 15 vjet. Fiksionimi nuk është vetëm dokumentimi. Ideja në këtë rast është që edhe të transformohen ose të jepen ngjyra më të kohës. Albumi i tij pianistik, frymëzuar nga tradita, vjen nesër në një koncert solo në Teatrin e Operës dhe Baletit.